Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në natën e dytë të edicionit të katërt të festivalit mbarkombëtar të teatrit për fëmijë 1-1 dritaret. Sot jemi gati të përjetojmë përsëri emocione të jashtëzakonshme nga dy qytete të tjerë. Qytetet të cilët do të performojnë mbrëmjen e sotme janë qyteti i Fierit dhe i Vlorës. Pa humbur kohë, ndjekim shfaqjen e qytetit të Vlorës. Shikim të këndshëm. Do të mundohem, zemrën e saj të pa fatë.
Lasmiu. Mos ka nga anë e kontorsinit, nuk e di zonjë, por është djalosh mjaft i pashëm dhe i shoqëruar me njerëz për të shumë. Merreni ju lutem, ai ti do thot vetëm Arsira. Turp të ket. Shko shi në Golio. Në pas të duar, konti i thuan që jam sëmur, ose si jam në shpi, thuan që të duash, vetë të manë që shqa. Fluturova, ma do. Më kam arë të najtë të hukës me të kontorsini. Ai djalosh në kërkëm dhe kërkëm të flasme. I thash që ishi të mund. Më thash që këtë që e dinde dhe prandaj kishte ardhë. I thash që ishi në gjumë. Me sa duket edhe këtë që e di dhe kërkëm e patitët të flasme ju. Letë vi, firma një shërbesen. Shërbese, e jasë të do zonjë. Cila është zonja e nderuar e shtëpis? Flisni me mua, do të përgjigje për të. Po me ndershmja, me ëmbla dhe me rralla kukuri. Ju lutem, thuaj më në njën ju zonja e shtëpis, sepse nuk do të përgjigje dhe aspak të frisa më kotë. Se që është me mua, unë jam shumë i ndjeshëm dhe preke me në ka shenja me vohë dhe kërsjeljet. Mos jeni komedian. Jo, moj zemra ju. Ju jeni zonja e kësaj shtëpie? Në qoftë të se nuk ja atë drejtën, diku tjetër, atë herja unë. Të në shkëllë me ti, buzë dhe udëruar për kurin tuaj, dhe në pas të kalën në zemër e putesë si me. Kalot dhe pjesa me rëndësi, lëri më një lakërime. Zonë, një kam mësuar për mëndësh, dhe për më tepur janë të plotë të uajtë. Po të jeni që më ndurë, ikni. Po të keni më në kokë, i pini shkurt. Zotëri, mos doni të ngrini për kura? Këte e keni u dhe? Jo, moj marinari vogër, nuk të kunde me dhe pak në to ujra. Flisni, që të shironi? Gjyja që të të them është të e përreshet dhe vetë përveshët tuaj. O, nalin i vetë. Flisni, unë jam një kumtar. O, zonja më unë do dhe teksi juaj. Në krarori në orsinit. Në krarori në orsinit? Në që kapitull të krarori të ti? Përgjishë si pas të të dësuaj kësaj pyetje. E kam lexuar, herezi. A keni që tjetër për të më thënë? Zonjë, në me të shofë të gjithë. Mos ju ka porosi që zotri ajgo e të bëni fjallë në fëtë në time? Zotri u larguat nga tekstri. Por do të ahullim përden dhe do t'ju tregojmë pikturë. Vështroni, zotri. Ja, si isha tani. A nuk është bërë bukur? Bërë shumë bukur, zonjë. Në qofë se ka bërë zotri. Shtolli zotri, nuk e prish as njera dhe as koha. E shonë se që jeni, jeni te për krenare, por edhe t'jalli vetë nishit, jeni e bukur. I mëzot ju dashuron. E si më dashuron? Me adhurim, me lotë pak putur, me rëkime, pjo dashurim, dhe me pëshërëtim as jalli. A jeti fort mishë më sënë të dua dhe përgjishë në ka marrë për kohë. Shukur të doj as jalli, që kishit për të bërë? Dhe të rejtuaj, duja një kasove. Do klithi ajmi tuaj kodrave kumbojnëse dhe ajrin do t'a bëja të sëris dhe Olivia. Pushim, zotirë, kurmi dhe fokër të qëllin, dirisa të finde keshë për tuaj. Ka që kishë për të bërë? Me dhe më shumë, ozani. Ka që derë jemi? Ka një derë me madhe si sa duke. Jam pisnik. Do lute, këse o të zotria ju e dhe i thua që nuk mund t'a dua. Më, të mos me dukoj më asë njeri. Dhe që ti, dhe që ti për sëri në ardhës dhe n Pra ndaj lamë të mirë, të falemi deri, mene një për shpërblim. Nuk jam postjerë, moj zonjë, bëjë një përlepë të shpërblim. Lamë të mirë, moj përgurim i zore. Po si kështu? Së mundja të shurim, s'ka shpejt dhe për tonë? E ndjej se si këj hiri këti t'jaloshi titës. Dhe për tonë së temi. Pra letë dhe për tojë. Por është një tërë të nëtë,
E ne jemi të politikan. Të shoni në të kemi besuar për ndi. Shikoni, të kush më vjen. Është prej dashurisë për mua, do të më urdhëroj të vishem ashtu siç i pëlqen asaj.
Mos haro po të them. Ti kuptoj se do arrish atje ku duhet. Nuk mund ta dish se kush jam unë. Në ma pranon dashurinë. Tregoje këtë ose qesh. Fatirosh vendin. Të falenderit o Jupiter. Kjo bëj çfarë dësh ti? Do të posoqesh. A mia garakia. Përshëtrojeni, kur këtë mbatur qërape të verda. Qirgja jo se duron do. Do të këtë lidhë lastika të krysh, mo që ajo se shikon do të sy. Dhe në të gjëndi të pikulluar që ajo, është ajo do një buzjes. Çorapet e tua të verdha. Dhe që ka dashur gjithmonë të të shohë.
elastikat të lidhur kryq. Me elastikat të lidhur kryq. Ki guxim se do arrish atë kuptim. Ah, kjo është mëshirë. Largo mali lutet. Nga Mesalina.
Sebastian, baba më thoshtë, kisha dhe një vëlla, e thoshtë Sebastian, kja kushtu i veshur, shkoj në varë të detit. Shpirtë një jam vërtet, por të pëzuar në këtë mënyrë. Ishte i po, me që në kjo ndryshoj. Do të temi, Ilia të bini në këfar shëndjojnë, duke thënë, i serde, o moj vjole, e mbytë. Ma të të shantë kishte bivetu. E dhima. Për lumë i tonë, s'ka penges. Ti mos u qafo. Gjerë sa të bindesh? Se unë jam vjola. Veshë si mua, si zonjë, e betëresh jetë për mua.